Renis Mullaj është nënkryetari I ri I bashkisë Durrësit. Pas largimit të Arbër Braus, ky vend kishte mbetur vakant, ndërsa është emëruar në këtë detyrë 25 vjeçari nga përmeti. Referuar jetë shkrimit të tij, ai është diplomuar për juridik, ndërsa ka punuar edhe si ndihmës jurist. Po kështu, ka qenë kandidat për Këshillin Bashkiak në zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore në 30 qershor të 2019-s për qarkun Durrës, propozuar nga Partia Socialiste. I riu do të ushtrojë detyrën e nënkryetarit të bashkisë së dytë më të madhe në vend. Të njëjtin post mban edhe Gentian Kalmi, I cili është emëruar në shkurt të vitit 2021. Renis Mullaj rezulton nënkryetari më I ri në moshë I bashkisë.